Maska me kos që i ka lënë të gjitha femrat gojë hapur, ja si ta përgatisni. Nëse lëkura juaj është shumë e errët dhe ju nuk e pëlqeni këtë, apo keni shenja të errta në lëkurë, ju mund të hapni pigmentin e lëkurës tuaj. Mjafton që të lyeni fytyrën dhe trupin me kosë çdo ditë, ta lini të qëndrojë për të paktën 15 minuta, derisa ajo të thahet dhe më pas shpëlajini trupin me ujë të vakët. Pas trajtimit me kosë, lyeni lëkurën me locionës bardhues. Një tjetër mënyrë do të ishte larja e fytyrës dhe trupit me qumësht. Acidi laktik i cili ndodhet si në kosë, ashtu edhe në qumësht, zbardhon pigmentin e lëkurës tuaj duke hyrë thellë në pore. Përsëriteni këtë proces për të paktën disa muaj me radhë dhe do të shikoni rezultate vërtet befasuese.